Nëse ne shkojmë në Qabe, ku tubohen 1 milion, 2 milion, 3 milion, deri në 5 milion. Dhe në momentin që thret ezani, të gjithë e kanë parasysh se tash çfarë duhet të bëhet. Edhe ata që janë arabë, edhe ata që nuk janë arabë. Kur e dëgjojnë hajja ala salah, vetëm se e kanë parasysh për çka urdhërohen. Hajja alel felah, vetëm se ngriten për t'u bë gati për një ibadet të cilin të gjithë e dinë së bashku, pa marrë parasysh kombësive edhe nacionaliteteve. Dhe të gjithë radhiten në safa të drejtë edhe preciz dhe vetëm me një fjalë të gjithë hyjnë në një ibadet të caktuar. Vetëm me një fjalë. Vetëm me një fjalë. Dhe atë të një njeriu, i cili as nuk është mbret, as nuk është kryetar, as nuk është ndonjë njeri i cili ka ndonjë post që mund t'i detyron njerëzit, mirëpo atij i takon vetëm një fjalë, të thotë Allahu Akbar. Dhe 5 milion Përnjëherë thonë Allahu Akbar. Subhanallah. A e gjen këtë dikun tjetër? Dhe në fund i njëjti njeri thotë Esselamu alejkum wa rahmetullah dhe 5 milion përnjëherë thonë Esselamu alejkum wa rahmetullah. Esselamu alejkum wa rahmetullah.